Nuk është më sekret, këngëtarja e njohur shqiptare zyrtarizon lidhjen e saj me partnerin e ri me foto intime. Këngëtarja me origjinë shqiptare Bebe Rexha, që prej muajit korik përflitet që është në një lidhje dashurie me një mashkull misterioz. Daily Mail publikoi fillimisht disa foto të këngëtares me një djalosh brun të gjatë dhe shumë simpatik me të cilin ajo shfaqej shumë e afërt. Megjithatë, deri tani nuk ishte lënë të kuptohej ndonjëherë në rrjetet sociale nëse ishte në një lidhje. Sot Bebe Rexha i ka uruar ditëlindjen partnerit të saj. Në Insta Story, këngëtarja ka publikuar një foto me mashkullin të cilit ja ka fshehur fytyrën me një zemër teksa shfaqen përballë njëri tjetrit me fytyrë gati për të shkëmbyer një puthje. Gëzuar ditëlindjen zemër, shkruan Bebe Rexha krahas postimit, duke zyrtarizuar në një farë mënyre lidhjen e saj.